Валим верит! Валим верит! Е, дико да тото те тош, дико не рим от тото тело! Е, бата журит! Уроим те гид ју е телеспектатор, гзуа натën e vitit të ri, vitin e ri 2005. Si dhe ata që në ndikin në përmjet ekranit në Shqipëri dhe kudo në përbot, gëzuar vitin e ri 2005. Të dashur miq, që në ndikni drejt për së drejti nga ekrani në këto momente, po afrohet viti i ri 2005. Ne kemi një kënaqësi të veçantë, është e veçantë për ne për arsye se si që shikoni, pra jam shumë i sigur që do të ofroj kamera, ne jemi një familje të madhe që ka emrin Top Channel. Ju jeni një familje tuaj të vogla, rreth tavolinës, dikush me gjelin, dikush me në një lloj mishi tjetër çfarë pëlqen, me verë, raki apo diçka tradicionale përsëri shqiptare, këndoni, qeshni, natyrisht o të gjitha, se ka dhe fytyrat verërosura, ka dhe fytyrat inatosura. Natyrisht po mos isha këtu dhe unë do isha inatosur, se pa dashur do më thënë një pjesë e komunitetit të ne shqiptarëve, sidomos pjesa jonë e burrave. Në një farë mënyrë sot në këtë natë pa dashur bëhemi pak llamba. Lamba, lamba. Lamba për të ndriçuar, për dritë? Ami, ami, të lutem, jo naive në këtë natë. Lamba, do me thonë, ne kemi lambi në portokalli. Burin që tradicionalisht në 13 e rjeha raur gruaja. Dhe në këtë natë, ashtu shikur se unë, edhe ti që po më shikon tani deri për së drejti, ose ai tjetri X-i apo Y-i, natyrisht mund të jetë me inat ballë për ballë gruas së vet. Kështu më ndodhi dhe mua. I thash gruas. Ai thash, "Ku do ta kalojmë natën e vitit të ri?" Në shtëpinë tonë, tha. "Pse ku do të vesh ti?" "Jo, më i thash në shtëpinë tonë." "Nuk them, po desha të thosh ja çon." "Po sa, si thash do ftojmë, do ftojmë plot, do ftojmë motrat e mia," tha. "Do vi të gjithë, Lena, do vi Katja, do vi burri motrë, do vi burri tjetër i motrë, me gjithë, kanë 7, 8, 13 fëmijë, do vi, do gëzojmë." "Dëgjoj, goni, dëgjoj shpirti. Unë mendoj që të ftoj edhe babin dhe maman." "Po mirë me gruaj," thash, "avash një sekond." "Po mirë, babi me maman, a janë me vllain tën?" "Si?" "Nuk më ke dashur asnjëherë, goni." Ti flet kështu sikur nuk e njeh ku na të time. Shtrik! Ajo sa smirën e prindit. Ti le unë baba dhe mama atje, tu japi ajo një kockë për natën e vitit të ri. Jo, goni, unë do t'i marë prindit këtu. Të pëlqen apo s'të pëlqen ty? Mi më zemër, mi ti marim, po deshe. Ti marë dhe unë prindit e mi në këtë natë. Qfarë, re? Se qa duan prindit e tu? Tani pak, a mora unë prindit e mi tani? Të lutem shumë, goni. Mos ta ekse tani këtë natë bukur, të na ekse në shërë, të lutem. Po jo, po tani, unë s'mund t'i lëdhe unë, se me atë, nusen që atë, goni, të lutem, dhe flet direkt në telefon me të mënë. Alo, mami, për natë i tri e një këte nga ne, ajo i thot, po mirë, pjote njëra groni, pjote njëra, budajgjene, ku shë pjote këte me budajgjene, dhe zhjithë njëra. Unë po të them kështu ti, po më thënë ke pjote goni tani. Tu pra në trimët e të gjithë, jo në të vi, si, karte dhe daja, për dhe daja, këtu të vi, të vini, ju presin, ju presin. A ti më ngrije në erbat, a ti unë bëjmë burë, jo i them, do vinë prindit e mi, do vinë prindit e mi, aja, do vinë të mi, të thash, jo, do vinë të mi, e qëtë ajo, në fund fare, kështu fillon darka e vitit ri, unë në mes mamas sasaj, babajt asaj, për balë motrat e saj, majtas e djathat, bajanakët. Unë me një gotë në dorë dhe një nga ta që më thotë, goni, po, dërbarë, shperi sigur të kanë ngrënë gomari bukë në buri dhe otë. Po, këtheo një gotë si në shpinë të në këthe. Dhe mua më vjen, po, shatë të themë. Shpëtova, nuk e bëj vitin e një shpi, e bëj në këtë familje që ka emrin Top Channel Portokalli. Goni, sa
po e theme ne, ndodh ndryshe. Duam apo s'duam, lidhemi të gjithë në një çatim, në një sofër të madhe që quhet vetëm portokalli. Po, normal. E pra, unë do ta them si shtuhet në siglat tona. Ky është Top Channel.